sot, me që jemi afër Valentinit, po afron festa. Çfarë do t'i thoni sot televizionit? Po Valentinun, ju gjerë tash veshur dhe me të kuqe me ngjyrën e Shën Valentinit. Vetëm me të kuqe. Si kemi, kemi zemrën plot. Po po. Gjithmonë. Ë? Gjithmonë zemrën plot e kam unë. Un kam 4 vargje të papingjit që nuk i ndroj. Çaj thot kshu. Po. Për çdo Shën Valentin thot kshu. Shijoni njerëz dashurinë. Ajo nuk është mëkat. Mos prisni një Shën Valentin që zgjat vetëm një natë. Shën Valentin çdo ditë të vitit. Patjetër që po. Do ta festosh Shën Valentinin në gjerë aty? Unë. Këtë vit. Po pse më lëshon ajo mua atje do të ndaj. Ne kujton se do dalim me do mjafton. Jo, u çudit. Unë, unë. Mua jam me këto vargjet e Jorgos që Shën Valentin po duash mund ta kesh për ditë, kështu që kjo është një festë që nuk është se kam festuar ndonjëherë me ndonjë dëshirë të madhe. Kur kam qenë kështu çift, edhe e kam festuar. Se këta persona publike edhe nuk tregojnë, nuk tregojnë. Vetëm kur i ka paparaci pastaj, kupton? Do vitë ofensosh 14-ën apo 15-ën? 15-ën. 15-ën. Vajza si është? Sa është? Sa ka vajtur? 16. Po shkon për 17. Madje nuk po kontrolloj dot celularin që të kuptoj a ka vajtur në shtëpi apo jo. Se po thet nga shkolla. Sa është rritur? Rritet, rritet rutina. Rritet edhe është tani është vërtet në një fazë shumë të këndshme, po themi, sepse ka qef edhe të vishet, edhe të bëj pak make-up, edhe të rregulloj pak flokët, të zgjedh outfitin, edhe për të shkuar në shkollë. Edhe gjithmonë unë jam ajo si thua, do të thënë që e këshilloj ose mm-hmm. Është një fazë shumë e bukur që unë po e shijoj vërtet shumë. Megjithatë të thonë që adoleshenca është ka dhe momentet e veta të vështira. Ndoshta jo për gjithë fëmijët është po varet patmirësisht mua nuk më ha probleme. Domethënë është një fëmijë shumë i qetë, një fëmijë që tregon të vërtetën, po themi që bisedojmë për çfarë do lloj gjëje, nuk e ka këtë maninë të veshurit ekstravagante, nuk e ka maninë të lyerit shumë. Domethënë në moshën e saj, pra një rimel, një gjë e vogël, po themi ose dy bishtaleca akoma që janë më se të natyrshme, sepse ajo po shkon 17 vjeç dhe sigurisht do të ndjehet pak më e rritur. Po gjithsesi brenda kornizave dhe unë jam vërtet shumë e lumtur dhe Zot faleminderit që është një fëmijë, po themi, i mirë, që nuk më ha probleme, sepse siç e the, adoleshenca është një fazë shumë e vështirë, delikate. Dhe nëse bie në shoqëri të keqe, nëse nuk je kujdesshme, nëse nuk bisedon me të, po themi që të tregoj gjithçka, mund të shkas, edhe është realisht periudhë shumë delikate. Kështu që faleminderit deri tani. Absolutisht. Jam shumë e kënaqur.